Humbje madhe, shuhet artisti njohur shqiptar Ibiri ndan mesazhin prekës dhe zbulon amanetin e tij. Ka ndruar jetë dirigjenti i njohur Siri Roy. Lajmin e hidhur e ka bërë të ditur djali i tij Grid Roy përmes një postimi në rrjetin social Facebook, ku përshkruan jetën artistike të babait të tij. Me sreshtave Grid Roy shkruan me dhimbje se babi ishte njëri i mrekullueshëm, energjik si plakush, organizator i lindur, mik besnik dhe i ndershëm, ndërsa njofton se funerali do të bëhet në Tiranë, aty ku dirigjenti e ka lënë me amanet. Ja dhe mesazhi: Të dashur miq, me hidhërim të thellë ju njoftojmë se i mat, dirigjenti Siri Roy u nda nga jeta sot në mëngjes. Babi ishte njëri jashtëzakonshëm, energjik, si plakush, organizator i lindur, mik, besnik dhe i ndershëm. Babi pati një karrierë profesionale të plot, drejtues i ansamblit të ushtrisë dhe i estradës së ushtarit, themelues dhe drejtor artistik i festivalit të ushtarit, themelues i shkollës frymore të ushtrisë, dirigjent i festivalit të tetë në radio televizion, themelues i bandës frymore të Tiranës, profesor i shumë brezave të artistëve tek liceu i Natës, themelues i ansamblit artistik Tirana me cilin fitoi Eurofanfar 1991 dhe u përzgjodh drejtuesi 23 fanfarve europian, autori librit mbi historinë e bandës së Tiranës, Orkestra Frymore Tiranës, një jetë plot emocione, fitues i çmimeve ndërkombëtare në festivalet e EUASA dhe La Mison dhe Villefranc de Rouergue në Francë, i dekoruar nga Ministria e Kulturës dhe Ministria e Mbrojtjes për kontributin e tij të çmueshëm për artin shqiptar. Sipas amanetit të tij, varrimi do të bëhet në Tiranë. Për ditën dhe orarin do t'ju njoftojmë pasi të kryen procedurat e riadhësimit me respekt familja Roy.